Sërish vjen Marsi. Sërish vjen Zmstina. Të të rënët dhe të gjallët bëhën tok. Ves, as shi, zduron lëndina. Burëria nuk duron lëndë. Me tyzit mon në ban, me ty o legendar, me tyzit mon në ban.
dare proprio a Odor, po kjo në konak i madhë dhe kjeshtë e evo? Zoka, pa tjetë dhe të kjo. Jo, vetë meqë. Konak i është i madhë. Ha? Po, u dhe që është ta unë. Allah i me të mejra, më shumë. Meri, kështë e meri, kështë e meri, kështë e meri, kështë e meri, Në kom drejt në të akulli. Në jemi ushtri. Ushtri e kombit. Yeah.